O, po ta shohim postimin e hakerave, sa po postuan prapë realisht para se të hynë në live. Janë postime që tregojnë që janë në sistem, por nuk publikojnë asgjë. Dhe realisht është hera e parë në historinë botërore që disa hakera marrin informacione, nuk kërkojnë para dhe nuk publikojnë informacione. Dhe që herën e parë që jemi hakeruar nga ky jashtë quajtur i grupi iranian i hakerëve, ne nuk kemi publikim të gjithë databazave apo të gjithë informacioneve apo të gjithë dhënat që ata kanë marrë, po thjesht kemi disa editime sporadike dhe publikime sporadike të disa databazave të cunguara, pra jo databazë të plot, po të cunguar. Pra është marrë një pjesë, është publikuar dhe nuk është publikuar plot. Dhe kjo realisht të çon në një logjikë që është një grup i brendshëm, i cili ka interesa parash edhe tendrash në aksh. Dhe këtë gjë e kemi vërtetuar dhe me fakte, ne kemi pas një certifikat të publikuar nga ky grup të një personi që jeton në Tiranë, e cila nuk kishte logon e grupit dhe për 7 sekonda është fshirë nga Telegrami. Dhe ajo certifikat mund të zbuloj në mënyrë shumë të qartë se kush është pasti grupi, dhe ajo certifikat për çuditërinë e të gjithëve, për çudinë e gjithëve, nuk hetohet as nga shteti, as nga Akshi, as nga Aksesku, as nga komisioneri dhe as nga prokurori apo nga SPAKU. Për ta Dhe bërë kjo pak më të thjesht, për ta kuptuar, pra kemi të bëjmë me hakerat të cilët ju intereson vetëm ta dëmtojnë sistemin dhe jo të mos publikojnë dhe janë të brendshëm. pa, ne kemi një grup interesi që shantazhon qeverinë, Akshin dhe krijon alibi për të nesmen këtu brenda Shqipërisë. Dhe ky shantazhim bëhet vetëm për tendrat e Akshit dhe për para nga qeveria. Sepse, ju thash, ne kemi një certifikatë e cila ka një ID gjenerimi dhe një QR kod që të regon në mënyrë kateciprike se kush është pas këti grupin Telegram. Vetëm e timi ati e asaj certifikate dhe ID-së certifikatës, nëzirë IP-në, ku është bërë gjeneruar kjo certifikat, nëzirë user në Albania që ka gjeneruar të certifikat, nëzirë user dhe kompjuter në personit që ka gjeneruar certifikatën, nëzirë ID-në procesorit të kompjuter që ka gjeneruar certifikatën dhe ka që mjafton për të lokalizuar dhe për gjetur personin që qëndron pas të i grupi në Telegram. Dhe kjo gjë, për çudinë e gjithëve të thash, nuk hetohet as nga Microsoft, as nga FBI, as nga Akshi, as nga Prokuria dhe as nga SPAKU. Pra ka një dëshirë për të mos zbuluar se kush qëndron. Ndërkohë, nëse vim tek instati dhe tek sulmi i fundit i institucionit instat, unë e kam publikuar që në dhjetor që instati është prej e sulmeve kibernetike. Sepse me informacion që kisha nga brënda, kishin arritur të futëshin në sistem. Aksesku, që është institucioni kryesor dhe ligjor që duhet të publikoj incidente kibernetike që ndodhin në teritorin shqiptar, nuk ka bërë asnjë reagim dhe nuk ka publikuar asgjë. Pra që do të thotë që këta nuk e kanë pranuar ligjërisht që ka ndodhur një incident që në dhjetor. Fakti që se kanë pranuar solli një lajmërim nga instati që nuk do publikohet, do shtyhet publikimi i censusit.